Për inteligjencë Kreshni Gashi u tha se ishte tentimi e hapjes e kasafortës në presidencë, në cilën gjendeshin raportet e Aki-Së për kryeministrin dhe presidentin e vendit. Prokuroria speciale ka nisur hetimet për rastin e kasafortës dhe nuk ka gjetur element të veprës penale. Në emisionin Studio e Hapur, njohësit e çështjeve të sigurisë Fadil Kajtazi dhe gazetari Visar Duriqi thanë se do të duhej të ishte standard që kur të ndrohet qoftë kryeministri apo presidenti, raportet konfidenciale të kthehen tek AKI. Ndjekim pjesë nga Studio e Hapur. Dokumentet që kanë qenë kasafortën e presidentit, në asnjë mënyrë nuk ka guxuar të binë në dorë të Ulexit. Për arsye se nëse pjesëtarët e Ulexit kanë certifikata sigurie ose nuk kanë për vendet e tyre, ata nuk i kanë certifikatat e sigurisë për të parë dokumentet tona të klasifikuara. E dyta, rëmja në dorë e këtyre dokumenteve që janë dokumente analitike, pjesa më e madhe, të një shërbimi armitësor, krijon probleme shumë të mëdha për funksionimin e agjencionit inteligjent. Tani procedura se si ka ndoshtë të kthehen këto dokumente mrapsht, ideja ime është se ka qenë procedura rregullt. Kur ndrohet lideri institucionet të cilit i raporton, këtë rast kryeministri ose presidenti, si që kemi me legjën Kosovë që drejtori konsidero, drejtori agjencisë dhe si laj këshiltari jashtë me kryeministit dhe presidentës, ndodhë një procedurë standarde e tërheqës së dokumenteve dhe informacionën. Për arsye në thjeshtë, nëse ndodhë një rjedhje këti informacioni jashtë, agjencia duhet me ditë cilën person me njekë. Shkarkimi i zotë një gashit nuk lidhet direkt me këtë incident. Është diçka që është fillu pak ma herët. Unë për veti e kry një vepër penale, shkojmë burkë, me gjithë shef shkojmë, po dokumentacionet konfidenciale që i prodhën shërbimi inteligent nuk i aloja i lëjksit. Domat e specializume nuk i bojnë kërkes zyrës o presidentës për me të bastis. Domat e specializume kërkes për me bastis dikon, ja bojnë e u lëjksit. Për nas një qmim, një dokument që është konfidencial, që i ka prodhu shërbimi jonë inteligent, nuk jalo me ranë dorë të Euleksit. Asë gjukatë special. Asë gjukatë special. Që kjo është qasja ime, që me pas konkursion që shdohet, ata nuk ishin në okë. Kryetari në detyri Partisë Demokratike të Kosovës